Otrlau pak. Përshëndet anë me dela. E përshëndesim Iglin dhe Krin me këngën special të dedikuar thuaj o shpirt atë ka mërzi. Kaka? Thaj tjetër. Thuaj o shpirt. O te albias mua dhe këto. O, thaj një emër tjetër. E përshëndesim dhe Klevis Qapjan, e përshëndesim Anqin Shërbetin e kësaj shtëpisë, se është duke punu pa u lodhur. Qa të e përshëndesim Iglin dhe? Ska mund qëk më të më. Ka të përshëndesim? Po di unë se qa. Iglin edhe? Emën. Jo, jo, stëjat atë ty. Kokra mashtrusit. Ma bi qëk më gëmë. Ska më. Stëjat e emën ty. Leje, leje, leje. Ska më. Ndios. Ma e për qak mërë? Po s'ka më lalë, se të... Se përmeni ima që si janë këtu, Aldios. Ka përmeni? Nuk banë. E emën ma? Nuk the emë, the emër tjetër. Ja di ka në ka përma. Po mu së më banë. Po tash, e kam t'ik doptu në kërin për shëta. Me bëm me t'u këthi, valaj. E bëni ka stile. Bëj me dalë për shpijet, bëj copash. Uuu. Ka ishtë kisha. Mu shtë me në imra që s'janë këtu prezence, nuk lejohet. Bëm... Së mjeftin. Bëm e ma se do me të gjithë nga vetja kjoj. Po jo, po nuk lejohen. A mirë më se gabolla ajë se njërës djena. Jo, zgabolla që jetë e ka stilat e. Jo, ma. Njëri i flisht. Po si jo, ma. Ema, ema. Ema. Zgudzo mo t'ja përmen që emrin. Ema, ma zgudzo mo. Ma më zgudzo t'ja përmen që emrin. Asa i dhe roni, as shakazë. Angelin, ma më qik qak ma. Wow. Ate shpetim. E njëri ju zotin. E, pse ka përpë. Pse ka përpë. Po jam e pse me lanë. Me nga bëpë për të Allah. Valëm, gjelëzaj, një sanë që ponë. Së shpuna këtë gjelëzija. Po pëse e jakë menë? Sa shpuna? Së kërinë asë janë në që poke? Valë, ja. Prit. Këtu. Po një zë nukë të stufa. Në marë pak të? Në më dëshë me pinë një këtu. Ti i zëtje vështë të stufa, mali. A ju... Se janë në gjumë, shpjerë. O ti djallë, dhe në shkatë së shëtë i majnë.